Ky është sekreti im për një lëkurë kristal. Magic Filter quhet ai sekret dhe është një formulë inovative, e pasur dhe e krijuar në momentin kur thanë që filtrat e rrjeteve sociale do hiqen. Shumë nga ju dilshin me filtrat të rrjeteve sociale në mungesë të mosbesimit në vetvete dhe unë krijova këtë formulë që ju të dilni pa filtra, pa njolla, pa rrudha, me formulën inovative prej niacinamidit, një proteinë e tretshme në ujë, e cila kuron të gjitha defektet e lëkurës. Përmban ekstraktet e qershisë së egër, ku ka dhe një aromë qershie që të josh. Është një burim i fuqishëm antioksidues dhe përmban pluhur diamanti, proteinat e perlës, Rosality ATM që merr të gjitha irritimet që mund të kemi nga kushtet e mjedisit. Magic Filter, formula që do të ndryshojë jetën vetëm për 12 ditë, pa filtra, vetëm me dashuri për vetveten.